Përshëndetje të nderuar teleshikues të Drita Televizion. Do të jemi bashkë në këtë edicion informativ. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Për 3 orë me radhë, kryeministri Sali Berisha është mbajtur në ambientet e brendshme të prokurorisë së Tiranës, aty ku është marrë në pyetje për protestën e 8 janarit. Para se të mbërrinte në prokurori, Berisha tha se është thirrur nga kryeministri Edi Rama dhe jo nga kryedemokrati Basha, pasi ky i fundit sipas tij është thjesht një vegël e Ramës. Rreth 3 orë ka qëndruar në prokurorinë e Tiranës Sali Berisha për të dëshmuar të vërtetën e tij mbi protestën e 8 janarit para se listë Partisë Demokratike, ku nuk munguan dhe përplasjet. Për Berishën ajo ditë është dëshmia më flagrante e lidhjes së politikës me krimin. Momenti më kriminal në historinë e 30 viteve, dëshmia më flagrante e lidhjes së politikës me krimin ishte jo vetëm atë ditë, po marrë 8 janarin, lulzim brava i rrethur nga një band, vrasësish, trafikantësh, pengmarësish, fundamentalistësh. Kjo përbën dhe momentin më dramatik dhe dëshmin më flagrante të shkrirjes në një të narkoshtetit dhe lidhjeve të një politikani me krimin. Në prokurori, Berisha tha se informoi hetuesit për atë që ai e quan banda e Lulzim Bashës brenda në seli. Sipas tij, ka pasur njerëz të armatosur në godina të ditë dhe armët u larguan me makinën e kreut të Partisë Demokratike. Partia Demokratike do të dorëzojë çdo informacion që mbledh për këtë grup mercenarësh, vrasësish, trafikantësh dhe pomledhin. Na thoni emra konkret zoti Berisha, emra konkret, emra konkret i keni publikuar dhe në Facebookun tim disa prej tyre. Armët i nxori nga Selia, thuhet Lulzim Brava me mjetin e tij, megjithatë, siç e dini ju, ka dëshmi flagrante të pranisë së njerëzve të armatosur në Seli. Tekse akuzon Lulzim Bashën dhe njëherë si peng të Ramës, Sali Berisha pati dhe një thirrje për Amerikanët. Ai u pyet për mesazhin e Escobar, i cili dënoi dhunën në Partinë Demokratike, dhe tha se ata që mbështesin Bashën me shpresën se po dëmtojnë atë, nuk i bëjnë llogari të mirë. Ai kërkoi që Amerikanët mos jenë më me Bashën, pasi ai është i lidhur me fundamentalistët. Shqiptarët janë një komb vjetër dhe në ato element të tyre, ata nuk kanë qef kukullat. Dhe në më të sinqert, i kërkova që mos merret me kukullat. Dakord, ai shpreh qëllimin e tij, megjithatë prapë ftoi unë zotin Escobar, dhe cilin do, çdo fakt dokument që të ketë, të shkoj të depozitoj në gjykat, çdo fakt dokument që të ketë, t'ja u sjell shqiptarëve, s'ka nevojë për gjykat fare, marrun vetë vendimet e mia. Berisha paralajmëroi dhe njëherë protestat fuqishme, por këto do duhet të presim, pasi duke filluar nga e diela, do të nisin takimet me qytetarët sipas tij. Dhe ky tur hap si pari nga Shkodra. Ftoj demokratë të Shkodrës ditën e diel në ora 11 në pallatin e sportit. Revolucioni nuk ndalet dhe ju garantoj unë ju që Selia do i rikthehet Partisë Demokratike. E ndërur zonjë, statuti i Partisë Demokratike i votuar nga 4900 delegat me datën 11 dhjetor ka një nen në cilin sankcionon se Selia e Partisë Demokratike është ajo ndërtes që sot Lul Brava e ka shtruar në çerdhë dhe krimi në një bunker të turpit të historisë. Kryeministri Berisha u thirr në prokurorinë e Tiranës dje dhe e konfirmoi pjesëmarrjen sot, ndërkohë që në përfundim të dëshmisë garantoi se do të jetë sa herë ta kërkojnë. Ndërkohë nesër rradha është kryedemokratit Lulzim Basha dhe numri 2 të demokratëve Gazmend Bardhi. Pas dhënjes së dëshmisë së tij në prokurori për protestën e 8 janarit, deputeti Flamur Noka i bëri thirrje kësaj të fundit të hetojë mbi dhunën e ushtruar gjatë protestës paqësore, si dhe personave të cilët përhapën panik përpara protestës, Spartak Braus dhe Sokol Bishkon. Deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka, pas daljes nga prokuroria, tha për mediat se ka bërë thirrje të hetohet dhuna barbare ushtruar nga policia mbi demokratët dhe të hetohet Spartak Brahu dhe Sokol Bishga, cilët sipas Nokës krijuan panik në paraprirje të protestës paqësore. I bëra thirrje prokurorisë të hetojë edhe dhunën e ushtruar barbare nga policia mbi demokratët në shtëpinë e tyre, i bëra thirrje prokurorisë që të hetojë edhe një
zjarvënës si Spartak Braho, i cili përhap terror dhe panik, duke sajuar dhe inskenuar lajme dhe trile, si kundërse i kam bërë thirrje prokurisë të jetoj edhe Sokol Bishgën, një krye bandit me uniform që ushtroi terror mbi demokratët. Kujtem se Flamur Noka po jetohet në gjendje të lirë pasi ishte ai që njoftoi zyrtarisht policinë se në 8 janar do të mbajë një protestë para selisë së Partisë Demokratike. Deputetët do të pyetet nga Mazreku për mënyrën se si do të organizojë protesta dhe nëse kishte djeni për skenarët e dhunës që ndollën. Partia Demokratike ka publikuar sot emrat e atyre që i cilëson si mercenar të ish-kryeministrit Sali Berisha, që morën pjesë në protestën e 8 janarit, të cilët u arrestuan nga policia. Përmes një reagimi, Partia Demokratike thekson se Berisha dhe banda e tij dështuan me turp, pasi u braktisën sipas kësaj partie nga demokratët. Selia Blu pohon se Partia Demokratike po ngrihet çliruar nga makthi dhe dhuna e së shkuarës dhe e vendosur për të ofruar të gjithë shqiptarëve të ardhmen që meritojnë. Partia Demokratike vjon të publikoj emra që si pas saja mercenar që Sali Berisha kishte mledhur rreth vetes për të sulmuar Selim Blu më 8 janar për interesat e ti personale. Si pas Partisë Demokratike, Berisha kishte planifikuar të derdhi gjak në protest, por që i dështoj plani pas u braktis nga demokratët. Për mes dosjes hetimore që mesa duket Partia Demokratike disponon, ka publikuar sot emrat e atyre që i cilëson si mercenar të ish kryeministrit Sali Berisha që morën pjesë në protestën e 8 janarit, të cilët u arrestuan nga policia. Në këtë pjesë të dosjes, Partia Demokratike ndjer emrat e Valdrin Orgës, Arben dhe Arber Dervishaj nga Kosova si pjesë e bandës së Berishës, por që u braktisën nga demokratët. Këto janë emrat e publikuara sot nga Partia Demokratike, e cila shkruan se po ngrihet e çliruar nga makthi së shkuarës. Partia Demokratike ndjer emrat e mercenarëve të Berishës. Berisha dhe banda e tij dështuan me turp sepse demokratët i braktisën. Mbi rënojat e në së ti, Partia Demokratike po ngrihet çliruar nga makthi dhe dhuna e së shkuarës dhe vendosur për t'u ofruar gjithë qytetarëve të ardhmen që meritojnë. Për fat të mirë, në 8 janar nuk u derdh gjak ashtu siç dëshironte të ndodhte dhe kishte planifikuar Sali Berisha me një grush kriminalësh. Ai personalisht e ndolli dhe frymëzoi vetë dhunën për javë me radhë, që kur deklaroi se Partia Demokratike nuk meritonte të ekzistojë nëse nuk e mbronte atë pas shpalljes non grata për korrupsion. Por Berisha dhe banda që ai mblodhi dhe përzgjodhi me kujdes dështuan me turp sepse demokratët i braktisën, ai nuk mban më dot peng as Partinë Demokratike dhe as Shqipërinë. Mbi rënojat e dhunës së tij, Partia Demokratike po ngrihet çliruar nga makthi dhe dhuna e së shkuarës është vendosur për t'i ofruar të gjithë shqiptarëve të ardhmen që meritojnë. Ambasada Amerikane në Tiranë ka dhënë një mesazh të fortë të nën sekretarit të shtetit për çështjet politike Victoria Nuland, që shkon si një mesazh i koduar për dhunën e përdorur në protestën e 8 janarit. Në faqen e saj në Facebook ajo shkruan: "Përparimi i vërtet mund të ndodhë vetëm në një atmosferë të qetë, jo të përshkallëzuar." Protesta dhunshme e 8 janarit po analizohet me shqetësim të madh në Washington. Për ngjarjen ka reaguar sot nën sekretaria e shtetit për çështjet politike Victoria Nuland. Në faqen e saj në Facebook, Nuland shkruan se përparimi i vërtet mund të ndodhë vetëm në një atmosferë të qetë, jo të përshkallëzuar. Mesazhi Nuland është publikuar sot nga ambasada amerikane. Është një mesazh i koduar për te situatën tjetë të tensionuar në gjirin e Partisë Demokratike, kur përplasje deri fizike në mjete të forta mes mbështetjes të kreut aktual Lulzim Basha dhe lideri historik të Partisë Demokratike Sali Berisha ka bën majat në protestën e dhunshme të 8 janarit para selisë së Partisë Demokratike që shpërnda nga policia me shkopin gome dhe ujë me presion. SPAK mbyll hetime dhe dërgon për gjykim ish zëvendës ministrën e brendshme Rovena Voda, si dhe dy të pandeurat e tjera, Majlinda Asani dhe Florida Beo. E pandeura Voda, në cilësinë e zëvendës ministres në Ministrinë e Brendshme, ka pranuar dhe ka marrë përfitime monetare dhe përfitime materiale të padrejta nga dy të pandeurat. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar mbyll hetime dhe dërgon për gjykim ish zëvendës ministren e brendshme Rovena Voda, si dhe dy të pandeurat e tjera. Në njoftimin e SPAK thuhet se në përfundim të hetimeve paraprake për këtë procedim penal, janë mbledhur prova me të cilat provohet se pandeura Rovena Voda, në cilësinë e zëvendës ministres në Ministrinë e Brendshme, ka pranuar dhe ka marrë përfitime monetare dhe përfitime materiale të padrejta nga të pandeurat Majlinda Asani dhe Florida Beo. Sipas SPAK, përfitimet monetare dhe materiale
të padrejta në këtë rast janë marrë dhe janë pranuar me qëllim që e pandehura. Rovena Voda të ushtron të ndikim të palishëm tek persona të tjerë që ushtrojnë funksione publike, për të favorizuar në mënyrë të padrejt të pandehurën Florida Bill, në mënyrë që kjo e fundit të emëroj punojse në shërbimin civil në kategorinë ekzekutive. Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi te kaloi kritikat për përdorimin e gazit lociellës, duke përgëzuar policinë për mënyrën si veproi gjatë dhe pas protestës së 8 janarit tek selia e Partisë Demokratike. Në fjalën e mbajtur për 190-orin e policisë, Çuçi tha se forcat e rendit treguan maturi. Nga ana tjetër, drejtori i përgjithshëm Gledis Nano vlersoi të rënët dhe tha se në këtë përvjetor policia vjen si një partner që gëzon besimin e qytetarëve. Pamet në video dhe të tjera skena të hedhjes e gazit ndaj protestuesve tek selia e Partisë Demokratike dhe jashtë saj me 8 janar kanë marrë përgozimin e ministrit të Brendshëm Bledi Çuçi. Dëshmia e qartë e kësaj është dhe menaxhimi i ngjarjes fundit, ku policia tregoi me profesionalizëm të lartë, pjekuri dhe maturi për t'u admiruar. Në 190 vjetorin e policisë së shtetit, kriju ministrisë së brëndshme bëri komentin e ti politik në lidhje me përplasje mes dy grupimeve të opozitës. Një situatë pangjashme në botën e qytetruar, absurde për nga arsyeja, primitive për nga mënyra dhe brutale për nga realizimi. Një situatë ku ishte vështirë ndaj kufirin se ku mbaronte e drejta për të protestuar, ku mbaronte e drejta për të shtruar lirisht aktivitetin politik dhe detyrimin për parandaluar e shmangur çdo pasoj kriminale kundër personave apo pronës, dhe me krenari e them që policia tregoi dhe dëshmoi që ka një nivel të lartë profesionalizmi. Drejtori i përgjithshëm Gledis Nano në fjalën e tij në përvjetorin e policisë vlersoi bashkëpunimin dhe besimin me qytetarët si element kyç. Sot kemi një polici më të arsimuar, më të trajnuar, të mirë pajisur me logistikë dhe në një moshë më të re, por mbi të gjitha me mentalitet e filozofi në të mirë të qytetarëve dhe të ardhmes vendit. Policia shtetit në këtë 109 vjetor vjen e motivuar nga besimi i qytetarëve, të cilët besojnë dhe mbështesin policinë e tyre, duke bashkëpunuar mes njëri tjetrit për të krijuar një ambient social më të sigurt për fëmijët tanë. Duke u përulur para dëshmorëve të policisë, Nana kujtoi se dekadën e fundit, strukturat e rendit kanë numrin më të lartë të rënëve në krye të detyrës. Historia 109 vjeçare tregon qartë sakrificën e punojësve të policisë, pasi gjatë tij rrugtimi policia e shtetit në dekadën e fundit shënon dhe numrin më të lartë të rënëve në krye të detyrës. Në një datë si kjo, kur jo vetëm policia e shtetit, por mbar vendi nderon rolin dhe kontributin e kësaj strukture të rëndësishme që synon e përpiqet të garantojë normalitetin e vëmësinë e jetës dhe vëmëtarisë shoqërore, të gjithë përulemi përpara jetës dhe veprës së atyre që arritën të shmangin apo zvoglonin pasojat e tragjedive në shoqërinë tonë. Historia 109 vjeçare e tregon qartë sakrificën e punonjësve të policisë, pasi gjatë këtij rrugtimi policia e shtetit shënon edhe numrin më të lartë të rënëve në krye të detyrës. Ministri Brendshëm tha se këtë vit në buxhetin e policisë është peshfishuar fondi për investimet në teknologji dhe trajtim financiar për ata efektiv që punojnë larg familjes. Infektimet e reja me COVID në Shqipëri kanë shënuar rritje dy javët e fundit, por Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur të mos marrë asnjë mas shtesë për pandeminë. Ekspertët e shëndetësisë pranuan se Shqipëria po kalon pikun e infektimeve, por e lanë në dorë të qytetarëve zbatimin e kufizimeve në një kohë ku mbajtja e maskës thuajse është harruar. Rritja me disa fishe infektimeve COVID në javën e fundit nuk ndryshon asgjë në masat kufizuese që do të vijojnë të mbeten të njëjta. Komiteti Teknik i Ekspertëve për Menaxhimin e Pandemisë deklaron se është arritur piku më i lartë infektimeve ditore që prej zbulimit të rasteve të para me COVID-19 në mars të vitit 2020. Javët e fundit vendet e botës janë përfshirë në një val të re infektimesh, duke vënë në presion sistemin shëndetësor të gjitha vendeve. Si të shprehur organizata botërore e shëndetësisë, në 6 deri në 8 javët në vazhdim, pritet të preket nga ky infeksion rreth 50% e popullsisë së Evropës. Kjo rritje i atribohet sigurisht qarkullimit të dy varianteve, varianti Delta dhe variantit Omicron në vend,
Por njëkohësisht i atribohet edhe mos respektimit të grumbullimit apo reflektimit të grumbullimeve të festave të fund vitit dhe përkatësisht reflektim në pozitivitet edhe në këto javë në të cilat surveillanca epidemiologjike, surveillanca integruar laboratorike ka reflektuar një rritje të rasteve pozitive. Komiteti ekspertëve mendon që niveli masave mbrojtëse që ne kemi sot, sot për sot, është në përputhje me zhvillimit epidemiologjike në vend. Dhe sot për sot në këtë fazë nuk do të ketë ndryshim. Në mbledhjen e rallës, ekspertët e qeverisë për pandeminë analizuan një rrisë të ulët të hospitalizimeve nga Omicron, që sipas tyre vihet rreth tek shifrat e të shtruarve në spitalet COVID, që ndryshojnë që prej nëntorit të vitit të kaluar. Janë rreth 130 pacientë të shtruar sot që flasim, prej cilëve 12% janë në formë kritike. 54% janë në formë të rëndë, pjesa tjetër janë në formën mesme të rëndë. Janë moshat të reja të shtruar në spital, që janë të gjithë pavaksinuar. Varianti Omicron po paraqitet shumë i butë edhe tek fëmijët dhe moshat pediatrike. Numri i fëmijëve të hospitalizuar është pak a shumë i njëjtë, gjithnjë mbetet 10-12, aktualisht kemi 10 fëmijë të hospitalizuar me komplikacione të pakta dhe fatmirësisht nuk kemi asnjë rast fataliteti. Por a do të ketë mbytje të shkollave marrë shkas nga kapërcimi infektimeve, përgjigja e ministrisë është jo për momentin. Sot për sot, indikatorët epidemiologjik nuk këshillon një mbytje të mësimit dhe të janë të gjithë rekomandimet edhe Organizatës Botërore të Shëndetësisë që në këtë situatë nuk rekomandohet mbyllja e shkollave. Ndërkohë numri 2 i Ministrisë së Shëndetësisë bëri edhe një bilanc të gjobave të vëna ndaj subjekteve dhe individëve që kanë zbatuar masat mbrojtëse dhe distancimin social. Qysh nga gushti, nga fund gushti i vitit 2021, janë kryer mbi 16.600 inspektime dhe janë marrë rreth mbi 1.700 masa administrative, nga të cilat 265 të tilla kanë qënë edhe për pezullim të aktivitetit. Por gjobat dhe kufizimet nuk i kanë ndaluar as pak shqiptarët që të bëjnë jetë më së normale, pa maska dhe distancim social, përfshirë dhe brenda autobusve, ku në një ditë normale mund të shohësh të ngjeshur me njëri tjetrin mbi 200 persona. Pasojat e COVID-19 në ekonomi dhe shoqëri vazhdojnë të përbëjnë një kërcënim kritik ndaj botës. Sipas raportit të rreziqeve globale, ekonomitë në zhvillim do të shohin një rënje 5.5% në PPB-n e pritur para pandemisë, ndërkohë që ekonomitë e zhvilluara do ta kenë tek kaluar me 0.9%, duke zgjeruar kështu hendekun global të ardhurave. Me fillimin e vitit 2022, pasojat e COVID-19 në ekonomi dhe shoqëri vazhdojnë të përbëjnë një kërcënim kritik ndaj botës. Pabarazia e vaksinave dhe një pabarazi në rimëkëmbjen ekonomike pritet të vijë në re këtë vit, krahas dhe tensioneve gjeopolitike. Kështu citohet në raportin e Forumit Ekonomik Botror për rreziqet globale. Sipas raportit, rrisjet kryesore që synojnë Shqipërinë këtë vit janë luhatit marrëdhënieve ndërshtetërore, dëmtimi mjedisit nga dora e njerëzit, mangësi në masat e sigurisë kibernetike, kriza e borxhit dhe sëmundjet infektive. Pas raportit të rreziqeve globale, nga viti 2024, ekonomitë në zhvillim do të shohin një rënje 5.5% në PPB-n e pritur para pandemisë, ndërkohë që ekonomitë e zhvilluara do ta kenë tek kaluar me 0.9%, duke zgjeruar kështu hendekun global të ardhurave. Divergjenca globale do të krijojë tensione brenda dhe përtej kufive, që rrezikojnë të përkeqësojnë ndikimet në kurbën e një pandemie që vijon, dhe duke komplikuar koordinimin e nevojshëm për të trajtuar sfidat e përbashkëta, duke përfshirë forcimin e veprimit klimatik, përmirësimin e sigurisë digjitale dhe rivendosin e prioriteteve për përmirësimin social të jetesës. Raporti i rreziqeve globale të Forumit Ekonomik Botror 2022 paraqet rezultatet e anketës më të fundit të perceptimit të rreziqeve globale, e ndjekur nga analiza e rreziqeve kryesore që rrjedhin nga tensionet aktuale ekonomike, shoqërore, mjedisore dhe teknologjike. Sipas raportit të rrezikut global të Forumit Ekonomik Botror 2022, globalisht rreziqet kryesore janë kriza klimatike, rritja e ndarjeve sociale, rritja e rreziqeve kibernetike dhe një rrimëkëmbje e pabarabartë globale, ndërsa pandemia
pandemia vazhdon. Sondazhi global i ekspertëve të rrezikut zbulon se vetëm 1 në 6 janë optimist dhe 1 në 10 besojnë se rimëkëmbja globale do të përshpejtohet. Për të zgjidhur këtë çështje sistemike, ullëheqësit global duhet të mblidhen dhe të miratojnë një përgjigje të koordinuar me shumë palë për të siguruar një rimëkëmbje të barabartë globale. Ndarjet shoqërore, krizat e jetesës dhe përkeqësimi i shëndetit mendor janë të rrezikët që janë përkeqësuar më shumë që nga fillimi i pandemisë dhe mbeten shqetësime të forta. Për më tepër, shumica ekspertëve të rrezikut besojnë se një rimëkëmbje globale do të jetë paqëndrueshme dhe e pabarabart gjatë 3 viteve të ardhshme. Individët më të cënueshëm mund të kenë nevojë të lënë shtëpitë e tyre për të gjetur mundësi të reja ekonomike, ndërkohë që efektet e pandemisë, rritja e proteksionizmit dhe dinamika e reja të tregut të punës po krijojnë bariera për emigrantët. Emigrimi i pavullnetshëm shfaqet si shqetësimi kryesor afatgjatë në raportin e këtij viti. Vion të jeti lartë numri infektimeve ditore në Kosovë. Fatkesisht gjatë 24 orëve të fundit kanë dhëruar jetë 2 persona. Ministria Shëndetësisë sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, bën me dije se janë kryer 5881 testime, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19 427 qytetarë, ndërkohë janë shëruar edhe 31 qytetarë duke çuar numrin e përgjithshëm të të shëruarve në 158315. Në total numri raste aktive është 2811. Në 24 orë të fundit janë dhënë 3.541 doza të vaksinës kundër COVID-19, që për fillimin të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.704.633 doza të vaksinës. Deri më sot 793.574 qytetarë janë vaksinuar me dozën e dytë. Gjithashtu janë dhënë 24.841 doza përforcuese dhe 2.137 doza të treta të vaksinës COVID-19. 4 persona janë arrestuar dhe 2 të tjerë janë në kërkim pasi akuzohen se kishin ngritur një laborator për falsifikimin e dokumenteve, duke u dhënë shtetësi të huaj, përkatësisht bullgare dhe spanjolle. Falsifikuesit përfitonin 500-300.000 euro në varësi të dokumentit që falsifikonin. Autorët kishin ngritur laborator për falsifikimin e dokumenteve në Lezhë, Tiranë dhe në Elbasan. 4 persona janë arrestuar dhe 2 të tjerë janë në kërkim pas e akuzohen se kishin ngritur një laborator për falsifikimin e dokumenteve përmes përfitimit. Në pranga ranë për Tef Musabeli, 61 vjeç banues në Tiranë, Henry Hajiraj, 34 vjeç banues në Tiranë, Arjan Refugjati, 27 vjeç banues në Tiranë dhe Erigesi Moriga, 21 vjeç banues në Korçë, ndërsa u shpall në kërkim Artur Tereziu, 52 vjeç banues në Elbasan dhe Ilir Mata, 41 vjeç banues në Tiranë. Pas hetimeve 3 mujore, policia organizoi operacionin Identiteti, i cili zhvillua në Lezhë, Tiranë dhe Elbasan. Kishin ngritur laborator në fushën e falsifikimit të dokumenteve, mashtrimeve kompjuterike dhe dhënjes ndihmë për kalim të paligjshëm të kufijve. Gjithashtu u zbulua edhe një ambient ku ushtroi aktiviteti dyshuar i mashtrimit kompjuterik. Këto laboratorë shërbenin për falsifikimin e dokumenteve të identifikimit në shtetësi të huaja, përkatësisht bullgare dhe spanjolle, përkundrejt një shume. Gjatë kontrolleve të ushtruara në disa ambiente në Lezhë, Tiranë dhe Elbasan, u sekuestruan pasaporta dhe karta identiteti bullgare, karta identiteti spanjolle, pasaporta, karta identiteti dhe leje drejtimi italiane, fotokopje dokumentesh të huaja e shqiptare, pasaporta shqiptare, certifikata, 11 njësi kompjuterike, karta bankash, laptop, USB që përmbanin të dhëna personale të disa shtetasve të huaj të mashtruar nga të arrestuarit. Materialet e timori u referuan në prokurorinë rrethi gjyqësor Lezhë për veprat penale, falsifikimi i letër njoftimeve, pasaporta ose vizave, mashtrimi kompjuterik, dhënje ndihmë për kalim të paligjshëm të kufijve, fshehja të ardhurave, punësimi i paligjshëm dhe mospagimi i taksave dhe dëtimeve. Tjetër ngjarje e rëndë nga zjarret në Banesa. Një 55 vjeçar humbi jetën në Vlorë pasi apartamenti ku jetonte i vetëm u përfshi nga flakët. Dyshimet janë se shkak mund të jetë bërë një ngrohtësi me energji elektrike, por nuk përjashtohet as cigaria e harruar ndezur. Një 55 vjeçare është shkrumbuar nga flakët që para prinë shtëpinë me qira ku viktima jetonte në lagjin Rilindja në Vlorë. Në njoftimin e policisë thuhet se viktima Gjergj Beqiri ka humbur jetën e thorës 6:20 të mëngjesit të ditës së njëjtë, si pasojë djegjes masive të trupit. Po sipas policisë, viktima 55 vjeçar vuante nga çrregullime mendore dhe jetonte vetëm në banesën me qira tashmë të shkrumbuar totalisht. I pari që ka njoftuar policinë, zjarr fiksen dhe vëllain e viktimës, ishte fshinjë ti që ka parë flakët e mëdha dhe tymin të dilte nga banesa e 55 vjeçarit. Dal jashtë atë dritaren dhe ulë linjën e korrentit. Në atë moment lajmëroj vllan.
Erdhën njerëz pasaj, erdhi policia, erdhi zjarfisja. Tymi ishte në përmasa të paimagjinueshme. Erdhi policia, erdhi zjarfisja që fikën zjarin. E ishte zjarin i paimagjinueshëm. Sipas i vllai kishte marrë një linjë, një korrent për të bërë kafen, ato frizat ose duani. Se nuk se gatuan ta kështu, çdo gjë vinte se ishte jaft për azi. Ndërkohë policia e ka nisur hetimin për ngjarjen e rënd, ndërsa nuk përshtohet edhe dyshimi se 55-vjeçari me probleme mendore mund t'i ketë vënë zjarrin vetes. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do takohemi në edicione të tjera informative. Deri atëherë, miru takofshim.